Myftiu I Republikës së Kosovës, Islame të Nava, ka përcjellur për së afërmi punimet gjatë restaurimit të dy xhamive në kryeqytet. Xhamia e Pirinazit dhe xhamia Alaudin ju nënshtruan procesit të restaurimit duke rikthyer kështu vlerat fetare historike të Kosovës. Myftiu të Nava me këtë rast falenderoj drejtorinë e vakëfëve të Turqisë për bashkëpunimin, duke theksuar një herish rëndësinë që kanë këto xhami në trashëgimin kulturore. Dëshiroj që në emër të Bashkësisë Islame të Kosovës të falenderoj drejtorinë e vakfeve me selinë Ankara, e cila ka marrë përsipër restaurimin edhe të tri xhamive këtu në Prishtinë, xhamisë Pirinazit, xhamisë Alaudinit edhe xhamia Bozagi këtu në qendër të Prishtinës. Ndaj me këtë rast, dëshiroj të falenderoj të gjithë ata të cilët vërtet morën përsi për restaurimin e këtyre xhamive që ka një vlerë të jashtëzakonshme, edhe fetare, edhe historike, që flasin shumë edhe mbi të kaluarën tonë. Sigurisht të çdo njëri cili vjen dhe tashmë veç sheh punën që ka filluar në restaurimin e këtyre xhamive, këtyre objekteve fetare, këtyre faltore apo shtëpia të Zotit, a edhe shpirtnisht kënaqet dhe një ndjesi gëzimi në vazhdimësi, nga se kjo trashëgimi fetare e jona ka vlerë të jashtëzakonshme, e cila flet shumë pa e pyetur fare mbi të kaluarën tonë. Ndaj rikthimi i këtyre vlerave është obligim i të gjithë neve, jo vetëm i xhamive, mirë po edhe të gjitha objekteve të trashëgimisë son kulturore, fetare, kombëtare, çfarë do lloji qofshin ato, nga se këto janë dëshmit kohës cilat flasin mbi të kaluarën tonë dhe mbi ato periudha në për të cilat ka kaluar kombin. Ndërkohë, arkitekti I Bashkësisë Islame të Kosovës, Sami Isufi, ka treguar për karakteristikat me të cilat veqohen këto xhami. Xhamia Pirinazit është ndër 12 xhamit e evidentuar me shekullin 16, është sot ndër 9 xhamit që ekzistojnë ende për periudhën Osmanit në kryeqytet. Xhamia Pirinazit është si pas disa dana ka mos tjetë të ndërtimi I fund shekullit 15, po në shekullit 16 është I sigurt e evidentume që ekziston. Xhamia Pirinazit që 2 muaj është në shtru procesit restaurimit, pritet restaurimit gjatë 2 vjetë, si kurse shumisa xhamive të kryeqytetit është xhami me përkapten metrie me sot falis dhe minare në të djast, I para pritet në kalume në hajati, dërsa sot janë gjetë gjurën të hajatit vjetër, I cili do të rekonstruktohet dhe do të jetë në gjendjen e më pashme. Xhamia e mirë Alaudin, apo në popull së shnife si Xhamia Alaudin, është në ndërtimi fund shekullit 15, fillim shekullit 16. Edhe kjo xhami, si kurse Pirinazi, është në shtru procesit restaurimit. Kjo dishmovë, ndë më thonë, I ka më pak si një mëjdit që ka fillu restaurimi. Xhamia Alaudin është ndër 9 xhamit e periudhës osmanet që gjenden ende në kryeqytet. Edhe një ndër 18 xhamit që janë trashëguar për periudhën osmane, për ka tipologjia ndërtimit, sikurse shumica xhamive të periudhës osmane në Kosovë dhe Maqedoni, I përket tipologjisë xhamive me sallë të falin zbuluar me çati druri dhe tjegulla. I para prin hajati, ndërsa veçan të kësaj xhamive prej 18 xhamive tjera që janë trashëguar për periudhën osmane në Prishtinë është mihrabi dal prej murit të kiblës. Gjatë që tash pas lufte, kjo lloj mihrabit është rëndom në gjitha xhamit e reja, ndërsa në kalumen, I vetëm I rast I evidentum, apo I njohëm për periudhën osmane në Kosovë, është kjo xhami, mihrabi. Mihrabi I qitën, dhe më thonë, formë gjysmë harkët jashtë murit kiblës. Në restaurimin e fundit është jenë zbulu edhe pikturat morale, përkasisht dy fazat pikturat morale, një fazë e re dhe një fazë ndeshme vjetër, që I përket shekullit 19, tash do bëhet përpjekje për muru pikturat e fazës të parë. Kurse Myftiu të Nava, duke folur për xhamin e Pirinazit, shprehu shqetësimin e tij lidhur me uzurpimin e pronës rreth xhamis nga disa familje të cilat jetojnë aty. Ai theksoi se lënda për rikthimin e pronës është që 20 vite në gjykat, ku me këtë rast I bëri thirrje gjyqësorit që të përshpejtohen procedurat. Myftiu po ashtu dha një lajm të mirë për besimtarët musliman, duke njoftuar se shumë shpejt do të rifilloj edhe restaurimi I xhamis Sultan Murat, apo si që njëhet xhamia qarqis në Prishtinë. Besoj që shumë shpejt do të fillojmë edhe restaurimin, apo të vazhdojmë restaurimin e xhamis Sultan Murat këtu në Prishtinë, tika, pra një
shoqat tjetër ka marrë përsipër dhe ka kryer edhe projektin dhe shumë shpejt do të fillojnë punët edhe në xhamin pra e Sultan Muratit këtu në Prishtinë. Deri më tash, Bashkësia Islame e Kosovës në bashkëpunim me drejtorinë e përgjithshme të vakëfëve të Turqisë ka realizuar një sër restaurimesh të monumenteve më të rëndësishme të trashëgimisë sonë kulturore islame, siç është ajo e qarqi xhamisë në Pej, xhamisë Kusarëve, xhamisë Mulla Jusuf dhe xhamisë Sejves në Gjakov. Po ashtu, vite më parë ka përfunduar edhe restaurimi me dresesë vogël, si dhe biblioteka Hadum Agës në Gjakov. Në proces të restaurimit vazhdojnë punimet në xhamin e Mahmud Pashës dhe në xhamin e Suriganës në Skenderaj.